Kur merresh me krejt këto, me opozitën pastaj është shumë më e lehtë. Është në fakt është krejtësisht e lehtë. Dhe pse është e lehtë? Për fajin të opozitës. E cila është të e ndje një farë faj. A duhet ndjej faj? Absolutisht që jo. Lumir Abdixhiku në politikë është i virgjër. Asni me kat në politikë nuk e ka. Kur ka qenë ministri Albin Kurtit, Albin Kurti ka fol fjalet më të mirat për Lumir Abdixhikun. Pra, politikisht po flasim për një person që është i virgjër në politikë. Memli Krasniqi ka qenë zëdhënës i qeverisë, ka qenë minister, deri tash asni akuze vetme nuk është për kitë njeri. Konkrete, kur fare? Pra, po flasim për një person që është që disa vjet në politikë dhe nuk e ki asni argument kompromitus për ta. Dhe tash, nëse këta dy njerëz janë të tillë, pse duhesh me majt faj për të tjerët? Dhe në fakt të dy kanë ra në Gracken populistët e Albin Kurtit. Pse kanë ra? Po, këta po Lumir Abdixhiku. Po përbrendsojnë fajin? Prit, Lumir Abdixhiku ju ka shpall luft të gjitha tyne që i ka luftu vetëvendosje. Njeri mai luftum për i pushtetit të Albin Kurtit është Agim Veliu. Njajt e ka luftu Lumir Abdixhiku. Pra ka ra në Gracken e pushtetit. Pse? Sepse është njës për i faktit nuk për e dojnë spedua sën. Dhe nëse këta nuk për e dojnë, i kanë shpall luft, janë rrit, atëherë nështa edhe unë, nësi shpall i luft, edhe unë mund të rritëm. Kjo është gabim. Gabim te për i madhë. LDK-ja ka qatë shumë trashëgimi. Sa duhet mu një krenare e jo e turpnume. PDK-ja ka qatë shumë trashëgimi. Sa duhet mu një krenare e jo e turpnume. Dhe përbal kujt? Përbal një njëri që është Albin Kurti që bashkurgjo s'ka bërë për këtë ven. Si, ma mund të themi se s'ka bërë vazhë për këtë. Unë t'asht flas, një, dy, tre, t'i jap krejt argumentet. A e pon për vjetorin e pavarësisë, t'asht. A e pon vidon e qeverisë. Sen ma tërpshëm s'kom pone. Se? Po që është bërë i të shohet historia? Kush e ka ritushut historinë? Kush e ka fshi historinë? Regjimet komuniste. Stalini e ka pas një fotografi, si me thonë, unë Stalini, profesori këtu, bardhyli atje dhe ti, ndërkohë që shka ndru situatat, një ka një i ka fshi edhe në fund ka me Stalini, në një fotografi të vetme. Nëse ti po provon me fshi historinë, që Hashim Thaçi është jo lexues i deklaratës së pavarësisë. Jo, këtu ka një ngatrim thelbësor. Leximi i deklaratës së pavarësisë ka një histori në vete, ka një përpjekje shumë vjeçare. Jo, po, dhe nuk i ka rënë me short, ai ka qenë kryeminist. Në fund, jo, në fund është akti leximit, as historia se ka caktuar. Shpalljes. Në fund është pozita, ex officio. Po pozita si kryeminist. Dhe tash nëse jo e ka pas një merit para asaj. Jo, tu është rregull, po, atë ka qenë kryeminist. Ashim mund të jetë kryeminist dikur tjetër. Për shembull, negociata, selluash në fazë kryeminist. Negociata, kryeminist, prit ditësh pa pavarësisë, i ka udhësh Agim Çeku, Ibrahim Rugova, ka qenë edhe Bajram Kuçelu, mos e mohata këtë ka qenë. Jo. Unë kam çtu në akt procesin 3-4 vjeçor. Unë kam në akt gjykim citut të gjykatës qarku të Prishtinës të vitit. Po vetëm ti më herët akuzove ndryshim të historisë. Kur ta kryj. Dhe tash po ndryshon historinë. Kjo edhe rran është kjo. Rran është kjo. Cila rran? Unë e kam rran çka ka thonë qeveria dhe rran krejt ju se për krani. U çapon se jeni krejt rranca. Se po nxjerr rranca. Thoje për fundon rranca. Se po nxjerr. Për fundon për krash rranë një rranc. Po kush e përkloj rranën? Ne po shtrojmë. Ti je rranc më i madh. Zoti Kajtazi po shtrojmë. Ti je rranc. Po shtrojmë argumente do të flasim me rranc. Ti je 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 rranc.